Do t'i tota i mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Të mërzitur nga rezultati? Pa shikoni, së pari duhet të përshëndes procesin e cili ka shku mirë, duhet t'i uroj vetëvendosin për rezultatin e arritur, ndërsa unë personalisht mund të them se jam pak i befasuar me një dalim shumë të madh, mirë po populli ka vendosë kështu dhe ne gjithsesi duhet të respektojmë. Nuk kemi opcion tjetër. Çfarë mendoni se nuk shkoi mirë tek fushata e Partisë Demokratike të Kosovës apo ishte edhe një vot pakënaqësie edhe ndaj mënyrës se si është qeverisur deri tani edhe nga PDK-ja? Pa shikoni, ne duhet së pari të bëjmë një analizë, të shikojmë se cilat kanë qenë shkaqet para se unë të eventualisht të jap ndonjë mendim. Duhet në organet e partisë të diskutojmë këto gjëra, por gjithsesi se ka argumente apo ka arsye pse diçka do të duhet të shkoj më ndryshe në të armën, sepse tregu politik është shumë dinamik. Tregu politik, po e them kështu, ndoshta më mirë është të them skena politike është shumë dinamike. Skena politike, po, është dinamike, kërkon përshtatje, kërkon ndryshime, kërkon çështje të reja, kërkon që vazhdimisht të jemi proaktiv. Dhe gjithsesi, ne do të duhej të qasemi në atë mënyrë se si kërkohet, do duhet të ishim proaktiv, do duhej të shikojmë se çka dhe si duhet shkuar në të armën, gjithsesi ka nevojë për një reflektim, mirë po nuk do të kisha dhënë ndonjë opinion për para se ne të takohemi në organet partisë, të diskutojmë këto gjëra dhe të dalim me një listë të gjërave të cilat ndoshta në të armën duhet të shqyrtojmë dhe të përshtatemi mënyrës se si funksionon skena politike. Shumë analist, komentator, njohës të politikës në Kosovë kanë theksuar se ky është një moment ndoshta i mirë edhe për Partinë Demokratike të Kosovës, por edhe Lidhjen Demokratike të Kosovës për të reformuar. Pa shikoni, procesi i reformimit të partive politike është një proces i pandalshëm dhe partitë politike të mirëfillta në vazhdimësi duhet të përcjellin trendin dhe në vazhdimësi duhet të bëjnë ndryshimet e nevojshme brenda partisë. Unë e them me përgjegjësi të plotë se ky proces do duhet të vazhdoj dhe ndoshta duhet të intensifikohet, sepse ne domosdoshmërisht duhet i përshtatemi mënyrës se si funksionon skena politike dhe aty gjithsesi ka gjëra të cilat duhet të akceptohen dhe ne duhet të rishikojmë se çka nuk shkoi dhe pse nuk shkoi dhe jo të mirëmi me pasoja, por ndoshta të mirëmi me eliminimin e shkaqeve, sepse duke marrë më pasoja, mendoj se nuk do të shkojmë lartë. Në fakt, ndoshta do të duhet vota e PDK-s në parlament për zgjedhjen e presidentit të ardhshëm. Zoti Hoxha i tha dje që ne do të jemi në parlament dhe do të mbështesim një qëndrueshmëri të institucioneve të Kosovës. Do të ishit gati ju të votonit një president të propozuar qoftë edhe nga vetëvendosja që vendi të mos shkonte në zgjedhje sërisht? Atë që unë mund të them në këtë moment është se ne do të jemi konstruktiv dhe do të kemi në rënd të parë interesin e funksionimit apo marrëvajtjes së punëve të shtetit. Ndërsa për diçka më tepër, po e them, kjo është tek dita e parë mas rezultatit të zgjedhjeve dhe neve na duhet të konsultohemi në organet e partisë para se të marrim një qendrim se si do të veprojmë. Mirë po, ajo që është e sigurt është se ne do të jemi konstruktiv dhe në asnjë mënyrë me qasjen dhe veprimet tona nuk do të dëmtojmë interesin e shtetit, ashtu si që ndoshta kemi pas rastin të shohim Lëvizjen Vetëvendosi kur ka qenë në opozitë, dhe ajo për neve ka qenë një mënyrë se si nuk do të duhet të qasemi interesave të shtetit të Kosovës. A ka ndo një zonë rezultati të cilit ju ka zhgënyer më së shumti, apo ka qenë befasi për ju, personalisht? Po shikoni, ne në fushat kemi theksu vazhdimisht, kemi tentu të prezentojmë për para elektoratit për parësi tonë, ofertën tonë, mirë po ndoshta në një nënvedije, ne kemi ditë se gjithan ato që i themi ne ndoshta nuk do të mund të realizohen në atë masë. Mirë po, unë gjithsesi e them se ky rezultat ka që i fel, më të vërtet është një befasi, por nuk është diçka që nuk mund të ndryshoj në të ardhmen, sepse ne kemi pasë, për shembull, në Prizren, vetëvendosja në pushtet lokal, 3 vite, ka pas një ketë qeverisje dhe në Prizren opinioni ka ndryshuar, mirë po, e them të vërtetën, sincerisht, pak më ka befasu, kjo rezultat ka që i fel. Por me gjitha te, kjo nuk është diçka konstante, nuk është diçka fikse, është diçka që mund të ndryshohet dhe do të ndryshohet,
betet me pas se sa kohë do të na duhet neve që të ndryshojmë dhe çfarë duhet të bëjmë që të arrijmë objektivat tona në të ardhmen, sepse Partia Demokratike tani është partia e dytë dhe kemi resurse, mirë po ndoshta na duhet vetëm një, them kështu, një adjustment i disa veprimeve tona për të arritë objektivat tona. A mendoni se ju dëmtoj mungesa e Zotit Veselje, Zotit Thaçi, edhe pse në fakt disa analistë mendojnë se po t'ishin ata, ndoshta humbja do ishte edhe më e thellë, siç ndodhi me LDK-n? Po, unë nuk besoj që po t'ishin ata, humbja do t'ishte më e thellë, sepse Zoti Veseli dallohet për një leadership të theksuar, një bushtetas e cili mban gjonat nën kontroll. Po ashtu edhe Zoti Thaçi. Dhe unë mendoj se ata po të kishin qenë, kishin pas zhvillime tjera dhe kishin pas rezultat tjetër. Mirë po, si do qoftë, tani kjo fazë është pas nesh, përfundoj, ne duhet t'i akceptojmë, t'i pranojmë rezultatet dhe të shofim se çka do duhet të bëjmë që në zgjedhjet e ardhshme lokale të cilat do të bëhen në tetor të kemi rezultat tjetër. Dhe unë shumë besoj se ne do të mund të reflektojmë dhe ne do të reflektojmë dhe në zgjedhjet lokale do të kemi një rezultat krejtësisht tjetër, do të kemi një konfiguracion të skenës politike krejtësisht tjetër. A do të shkoj me leadership të ri Partia Demokratike e Kosovës në ato zgjedhje, pasi keni një kryetar në detyrë, nuk ju mungon dhe kryetari i zgjedhjes? Po, mendoj se kjo do duhet të diskutohet së pari në organet partisë dhe pastaj do të shohim se si do të shkon kjo. Mirë, po është një çështje ndoshta të cilën duhet të adresuar dhe ne do të adresojmë me siguri, sepse nuk ka mos pajtime themelore dhe këtë qashtje brenda partisë, po unë besoj që shumë shpejt edhe këte do të adresojmë dhe do të kemi ndoshta një situatë të re e cila do të nashpijen drejt rezultateve të dëshiruara. Faleminderit shumë, Zoti Totaj, që ishit sot me ne, dhuroj ditë të mbarë. Faleminderit dhe juve, dhe unë juroj juve dhe teleshikuesve një fillim javë të mbarë, dhe miropafshim ndoshta në lidhje të tjera live. Patjetër, me kënaqësi. Faleminderit shumë.